Zhvillimet më të fundit në Kosovë, dhe të lidura kryesisht me veriun e tensionuar, do t'i diskutojmë sot në hapësirën e intervistës, kam në lidhje me Skype nga Prishtina, zotin Krenar Shala, analist. Zoti Shala, ju përshëndes, ju falenderoj për këtë komunikim Radio Televizionin Ora. Përshëndetje. Çfarë po ndodh me Mitrovicën? Si është situata tani më pas shtimit edhe të një tjetër barikade në një pikë le të themi kufitare kyçe për diasporën? Kosova nga njëra anë ka treguar sot forcën e saj, një demonstrim force nëpërmjet presidentes, ndërkohë Serbia prej disa ditësh ka vendosur ushtrin në gatishmërinë më të lartë. Si ti kuptojmë këto sinjale? Çfarë po ndodh? Po mendoj që ka filluar faza e fundit e shkatrimit të bandave kriminale që përkrohen nga ana e Serbisë për ta sabotuar shtetësinë e Kosovës në një rënon dhe për ta detyruar Kosovën që të bëjë kompromise të cilat nuk kanë qëllim që ta zgjidhin problemin mes Kosovës dhe Serbisë, por kanë qëllimin që ta sabotojnë shtetësinë e Kosovës. Dhe unë shoh pra këtë alarm nga ana e bandave kriminale të përkrohen nga Serbia përmes bllokimit të rrugëve. Besoj që gjithnjë më shumë edhe për shkak të rrjedhave geopolitike nga ku Serbia është gjendet në një situatë papavarshme, e cila në pamundësi pra për shkak të lidhjeve historike, kulturore me Rusinë, ka të pamundur që të vendosë sankcione në një rënon, dhe për shkak të Serbia vuan nga autoritarizmi, është duke humbur për krajën e bashkisë ndërkombëtare. Dhe në anën tjetër kemi në Kosovë një qeveri e cila është duke marrë lavdata nga strukturat të ndryshme evropiane ndërkombëtare për konsolidimin e më të qeshëm të demokracisë, forcimin e sundimit të ligjit dhe kështu edhe për krajën që është duke a bërë NATO-s në drejtim të Ukrajinës. Pra, kemi forcim të pozicionit të Kosovës në një rënon dhe dobësim të pozicionit të Serbisë në anën tjetër, gjë që nuk ka ndodhur para dy viteve. Dhe kjo besoj është më shumë një kur, si të them ashtu në mënyrë metaforike, kur arusha lëndohet. Pra ajo duket që është bërë më e rrezikshme, por në fakt nuk dy ta bëjmë që është e lënduar. Kjo besoni është arsyeja që Serbia e ka ngritur në këtë nivel gatishmërie ushtrin? Ngritja në këtë nivel të gatishmërisë ushtrisë nuk është duke u bërë për herë të parë. Po, ka ndodhur disa herë në fakt në formë mbrojtje, po këtë herë është në nivelin më të lartë. Pushtetin në Serbia përdor këtë makinacion ushtarak për të konsoliduar pushtetin në Serbi, dhe kjo nuk ka asgjë të bëjë me realitetin që mund të ndodhë përmes këtij veprimi. Pra, këto janë gjëra që bëhen më shumë për konsum të mbrëmshëm politik në Serbi dhe jo që ka diçka në realitet. Ka një rrezikshmëri që Vučić ta kaloj kufirin duke shkelur marrëveshjen e Kumanovës të firmosur me NATO-n? Faktikisht shumë njerëz do të pritnin që kjo të ndodhte në mënyrë që Serbia ta pësoj edhe një dispat. Por nuk do ta bëj Serbia këtë gabim. Çfarë i druhet? I druhet, Serbia është një shtet autoritar me 7 milion banorë, shtet i vogël. Është i rrësuar nga NATO, nuk ka kurfar kapaciteti më që ta destabilizoj asë Balkanin dhe asë Evropën. Zoti Shala, besoni se do ndodhë një përshkallëzim i situatës duke qënë se ka arritur pikërisht në këtë pik kritike gjithçka në veri? Pare për çfarë situatë përshkallëzimi në duke folë. Demokracia është në thelbë çështje vibrante, pra shoqërit kanë të drejtë të shprehin pakënaqësi ose përmes dhunës ose përmes metoda paqësore. Nuk është kjo diçka tragjike, çka është ndodhur. Ajo çka është tragjike është shteti i Kosovës është duke u sfiduar nga bandat kriminale që janë të përkrahura nga Serbia dhe kjo nuk duhet të merre diçka si shumë në aspektin e destabilizimit të rajonit apo të Evropës. Është pa mundur një shtet 7 milion banorë që të mund të arrit të destabilizoj rajonin nga ku rajonit është i
kontroluar, nëse mund të them ashtu, nga forcat e NATO. Pra, kjo është në shumë një gjë cila bëhet për konsum të mbrëmshëm politik në Serbi. Dhe po ashtu është fillimi i fundit i çlirimit të veriut nga bandat kriminale të cilat përkrohen nga Serbia. Shihni se ka një strategji të qartë qeveria Kurti për të ndërhyrë në këtë pikë, sepse kryeministri ka deklaruar që nuk do të bisedojnë me kriminelet në veri, por do t'i arrestojnë ata. Por nga ana tjetër, sot është liruar ish polici serb Pantic, ai që e solli këtë situatë të barikadave. Po, është liruar, është tash në arrest shtëpia. Kjo është vendim gjyqësor në Kosovë, institucione gjyqësore vuaj nga mungesa e kredibilitetit. Qeveria gjatë procesit elektoral ka premtuar që do të reformoj sistemin gjyqësor, fazat e para vetëm kanë filluar. Me gjithatë, ne nuk duhet të përzihemi në vendime gjyqësore. Ajo është një pushtet i pavarur, por nuk duhet të harrojmë që është pushtet i cili vuan nga mungesa e kredibilitetit. Në anën tjetër, përse që Zoti Kurti ka një strategji se si duhet ta integroj lirion, dhe me integrim në nënkupton kufarcelimit të drejtave të sërbëve, por çlirimin e qytetarëve sërb nga bandat kriminale dhe instrumentalizimi i Beogradit që a bënë për qëllime ditore në Beograd dhe jo, kurse se prapë për dërgjimin e jetës të tyre. Si pas qëndrimeve dhe deklaratave që ne kemi ndjekur publike, qeverisë Kurti është teksuar se gjithë kjo gjëndje në veri ka ardhur për shkak se Vučići nuk pranon planin franco-gjerman. Në fakt, çfarë përmban ky plan që kundërshtohet nga Serbia? Absolutisht kjo qëndron, Serbia është duke batuar strategjinë e saj, që një kohë tashmë që ta shtyj apo ta prolongoj zgjidhjen e mosmarrveshjes me Kosovën, sepse Serbia mendon që koha është duke punuar për të, dhe do të bie një ditë që Serbia do të ketë një pozicion më të favorshëm kur të bie zgjidhja e problemeve në Kosovën, gjë që situata tani e ndryshuar radikalisht gjeopolitike me luftën në Ukrainë, ka dëshmuar që jo domosdoshmërisht Serbia është duke fituar në strategjinë e saj për prolongimin e zgjidhjes së konfliktit mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe në këtë dimenzion është edhe inskelimin e barikadave që u vreqen jo vetëm nga aparati sigurisë të Serbisë, por edhe nga celulat e ndryshme të shërbimeve ruse. Dhe kjo është qëllimi, pra që Serbia sa më shumë të shmangët pikës kur të duhej që të merej vesh me Kosovën. Por besoj që kjo është fillimi i fundit i strategjisë së Serbisë. Pra në një rënon kemi ndryshim radikal të situatës gjeopolitike në Evropë dhe në anën tjetër kemi ndryshim të pushtetit në Kosovë, gjë që ka mundësuar që Serbia gjithnjë më shumë të ngushtoj hapësirën e vetë manovruese diplomatike për ta sabotuar në një rënon shtetësinë e Kosovës dhe në anën tjetër për ta përmirësuar imazhin e saj ka shi e Evropës. Deri tani, ky propozim është analizuar në mënyrë pozitive, le të themi, nga gjithë ekspertët, jo vetëm në Kosovë, por edhe më gjërë. Është vërtet ky plani më i mirë që ka në tryezë Kosova në këtë moment? E konsideroj si një plan i cili është bazë mirë për të vazhduar diskutimet. Nësa arrojmë që nuk problemin mes Kosovës dhe Serbisë gjithë vetëm në një e të cilë pranimin e faj që e ka bërë Serbia në Kosovë, arritje një marveshje të cila do të siguron të pra një paqe afatgjate dhe një bashkëpunimi cili do të mundëson të që këto dy shtete ta jetësojnë qëllimin e tyre për të antarësuar në BE. Por me këtë pushtet në Serbi, shtet i cili nuk as pak nuk ngjihet fajtor për luftra që i ka bërë në Jugosllavi e posaçërisht në Kosovë, është e pamundur kjo gjë që ta arrijë. Por
të pashohim në kohë që Serbia një, si Rusia, vazhdimisht që sërikisht që kam humbër gjithë një, dhe të humbin edhe kësaj here, sepse këto dy shtete kanë përvecuar antivlera, pra janë kundër virisë, kundër demokracisë, kanë qëtë të bëhen shtete autoritare, të koketojnë me mafin, të koketojnë me kishën ortodoksë, dhe normalisht që këto shtete nuk kanë armëri të ndritë, dhe normalisht që të dështojnë. Nëse do të marim në analizë përgjigjen që ka ardhur deri tani nga SBA-ja dhe nga Bashkimi Evropian në lidhje me vendosjen e barikadave në veri dhe me gjithë këtë situatë që është krijuar aty, a duhet kishte ndoshta një reagim më të fortë dhe më efektiv? Pra, ka disa ekspertë që e shohin si një qëndrim të butë ndaj Serbisë për gjithë këtë që po ndodh në veri dhe thonë që SBA-ja, pra Washingtoni dhe Bruxelli duhet të korrigjojnë diskursin. Ndryshe do të ketë pasoja. Absolutisht kjo është e vërtetë dhe fati i mirë në fojza, sepse nuk është fati i mirë kjo për popullin Ukrainas as për Evropën, është që Ukraina jau, nëse mund të them ashtu, jau qeli sytë, sidomos evropianëve. Sepse me qasjen e tyre deri tani është përmes tregtisë që ta arrijnë ta demokratizojnë Rusinë dhe Serbinë, nuk është duke funksionuar. Si që dim, edhe presidenti Gjerman i taneshëm kërkoj falje para publikut e Gjerman dhe Evropian për strategjinë dhe ritaneshme të Gjermanit që për mes trektit të mund të afrohet në Rusi në mënyrë që Rusia të bëhet akte racional i bashkësin përkontare. Që përgjë nuk ndodhe, Rusia është të zoj trektin për të forcuar, për të forcuar ekonomi në mënyrë që të mund të arri objektiva të soj imperialiste. Një të është duke bërë dhe Rusia, i vetë një impanje dhe Serbia, i vetë një dalem është që Serbia është të vogël, nuk përmban orën bërthamore dhe nuk mund të jetë kërcënim për një fushi e cila quhet pra një fushi kashtë të madhe ushtarake që nuk ka njohur një zgjimi cila quhet NATO. Pra, mendoj që kjo është ajo që ka Rusia dhe Serbia të tentojnë të bëjnë dhe besoj që bashkia ndërkombëtare deri më tani ka patur një çështje e cila nuk është duke funksionuar, por megjithatë ata po hezitojnë që ta ndryshojnë strategjinë në raport me Serbinë, sepse po mendojnë që duke levatuar, nëse mund të them ashtu, Serbinë, Serbia do të fillojë të bëjë një aktor racional dhe kështu do të futet në qetullon euroatlantike, gjë që nuk është as pak e vërtetë dhe po rezulton që Serbia gjithë një ma shumë nga kjojnë levatim dhe të më është bërë ma agresive dhe i ka rritur për tjeta për sabotimin e Kosovës në një rëndon dhe destabilizimin e Balkanit për mes Republika Sërbës në Bosnjë dhe Malit e Sërbës dhe Kosovës. Pra, bëtoj që ka ardhur koha, pra që bashkia ndërkombëtare ta ndryshoj qëndrimin dhe të dizajnoj një alternativë presi si të asgjithë të problem. Në mënyra më e mirë për ta zgjidhur këtë problem është që SBA-ja dhe BE-ja, pra që shtetet më të forta të BE-s, duke përfshirë edhe Mbretërinë e Bashkuar, të lëvojnë që shtetet mos njëse të BE-s dhe të NATO të anjojnë Kosovën, të ndihmojnë Kosovën të antarësohet në Këshillin e Evropës, po flasë më për liberalizimin e vizave, sepse kjo që është tashmë është përfunduar, Kosova të futur në partneritet për pashën e NATO dhe në vitën 2028, kur përfundan zbatimi strategjisë të mbrojtës nga në Republikës e Kosovës, Kosova të futur në NATO. Kështu, popullit sërb dhe ta është dhe filloj të kuptoj që nuk ka asgjë nga çështja e ashtuqyer e Kosovës, që kapitull duhet të mbyllet, dhe kështu edhe leadershipi sërb dhe ta ketë më të lehtë që çështjen e Kosovës të filloj ta harroj, pra ta pranoj, sepse leadershipi sërb çështjen e Kosovës e vendos për agjendat të tyre politike. Pra në momentin kur kërcënohet pushteti nga ndonjë gabim që mund ta bëjë në çështjet e mbrojtjes, si ndërvjen për shembull me sundim të ligjit apo me ekonomi, më njëherë i rrejkët çështjes së Kosovës në mënyrë që ta konsolidojë pushtetin. Pra kjo alternativë do të mësonte që së pari populli sërb ta pranojë realitetin, dhe përmes kësaj populli sërb fillon që mos ta dënojë leadershipin sërb në zgjedhjet që mbahen në Serbi për çështjen e Kosovës. Pra, kjo alternativë do të ishte produktive edhe për interesat e gjeostrategjike të BE-s dhe SBA-s. Mos ta harrojmë që
sikur ish presidenti Clinton të ishte tolerant, si që janë tani, bashkia ndërkombëtare me Serbinë, ne nuk të kapë kompani, në procesin e Rambujes në vitin 89, dhe nuk dhe të keshim bombardime, dhe që dhe të mundëson të shlirime në Kosovës nga Serbia dhe prasime në rrugës të papër shtetë pavarë. Dhe në 2007, si për presidenti Bush, të të ndishtë rrugën që tani me janë duke ndjekur, bashkia ndërkombëtare, pra shtetë dhe bashkuar dhe bashkime e Europian, në gëtëshatat pasuan rrugën për shpallën e pavarësisë të Kosovës. Pra, do ta kishim ende një gjendje të status quo dhe nuk do të zgjidhej problemin i Kosovës, pra çlirimi i saj dhe pavarësia e saj. Prandaj, besoj që bashkia ndërkombëtare do të marrë parasysh edhe situatën e tanishme gjeopolitike, do ta ndryshojë strategjinë sepse përmes levatimit të Serbisë, siç ka dëshmuar koha që vetë vitet e kaluara, jo vetëm që nuk mund të reatosh Serbinë, por ajo bëhet gjithnjë më agresive dhe i rrit ambicet e saj destabilizuese edhe imperialiste. Dhe në mbështetjet Kosovës, sot ka pasur një reagim nga Tirana zyrtare nga ministria jashtme zonja Olta Gjatshka duke dënuar nga ana tjetër vendosjen e barikadave. Si e pat këtë qëndrim të sotëm? Po besoj që Tirana zyrtare është duke... është i mjaftueshëm në këtë kuptim, ishte pyetja. Si duhet të vepëroj, pas një strategjie të politikës të saj të jashtme që besoj që nuk është produktive, sepse Tirana zyrtare ka menduar që përmes levatimit të Serbisë, përmes marrëveshje e rajonale si është ajo e Ballkanit të Afërt, Serbia do të qetësohet, do të bëhet shtet normal dhe kështu do të bëhet një aktor racional i bashkisë ndërkombëtare dhe i rajonit tonë. Kjo nuk funksionon në Serbi. Ballkani i Hapur është një mjet, instrument i Serbisë për ta përcuar veten në mënyrë që të arrijë objektivat e saj për të bërë shtet i cili ka potencial të destabilizojë rajonin në mënyrë që të përforcojë pozicionin e vetë ndërkombëtar përkatësisht në raport me BE. Dhe besoj që pozicioni i Tiranës zyrtare ka filluar të reflektoj dhe nuk është vogë kur të reflektoj. Po, përsa i përket gjitha këtyre reagimeve që ka pasur së fundmi në Shqipëri dhe mes tyre ka pasur dhe një nismë iniciativë që në Shqipëri të thirret Këshilli i Sigurisë për gjitha të që po ndodhë në veri të Kosovës. Do të duhej kjo, është e nevojshme? Absolutisht, Republika Shqipërisë do duhej dhe besoj që proklamon Republikën e Kosovës si shtet armë. Pa më parasysh, Republika e Kosovës është pavarë dhe ka rrugën e saj njëmë si që ka Republika Shqipërisë për integrim në strukturat e Euroatlantike. Kosova duhet të përkrahet gjithmonë nga Shqipëria, por edhe Shqipëria duhet të përkrahet gjithmonë nga Kosova dhe besoj që kjo është rruga e duhur, sepse për ndryshe rezultati do të ishte në dëm, jo vetëm të interesat të Republikës e Kosovës, por po ashtu edhe në dëm të interesat të Republikës të Shqipërisë, e cila do të dëmton të pozicionin e saj në rjedhat gjeopolitike të rajonit, kur e di pare mirë që Shqipëria është antar i NATO-s dhe është i rështuar NATO-n për t'i parandaluar synimet idealiste të Rusisë në Evropë. Dhe kjo normalisht është korrektë dhe është lajmë mirë dhe pse s'kam qenë informuar për këtë vetërim të qeverisë shqiptare për të mbledhur Këshillën e Sigurisë Kombëtare për të diskutuar për situatën në veri të Kosovës. Pra, mendoni që është një, le të themi, një ndim më shumë për Kosovën në këtë situatë për të kuptuar deri në çfarë pike është rreziku edhe për gjithë rajonin, sepse pa diskutim që shqetësim ka. Absolutisht, edhe shtetet tjera të Ballkanit Perëndimor do duhet të rrethuheshin me Kosovën të me NATO për ta sfiduar agjentën e Serbisë që është që të ka dhe më herët agjente destabilizuese për ta përforcuar pozicionin e saj kashi raporteve me BE. Pra Serbia më tonë që të mbetet autokratike, mos demokratizohet,
dhe në njërën anë dhe në anën tjetër të vazhdoj rrugën e saj drejt BE-s përmes shfrytëzimit të potencialit destabilizimit. Pra, heziton të reformohet, nuk e don demokratin, ka qef të jetë shtet autoritar, një si Moska, dhe kështu në anën tjetër të përpërse gjithet me BE-n, sepse si që dim, BE-a është pak njëri kryeso prektar dhe investitori me i madhë ekonomik në Serbia, nuk është Rusia, absolut është. Serbia e din pare mirë që marrëdhënit me Moskën përdorën vetë për ta përkërcuar pozicion në saj ka shi të bëhes, por momentin e ndryshimin rapid dhe të madh të situatës geopolitike në Evropë ka ndikuar që kjo strategji e Serbia gjithnjë në shumë. Me qarë, Zotishala, ju falenderoj shumë edhe njerë për intervistën. Shumë të nëjtë.